Adhurues të shumë gjakovar të moshave të ndryshme kishin dalë për ta pritur Florenta Brashin, fituesin e vendit të parë në edicionin e tretë të The Voice of Albania. Ajo zgjosi zëri më i mirë ndër shumë zëra të tjerë konkurrent të këtij edicioni. Por ajo premton të gjitha dhuruesve të tij se do të jetë aktiv në skenë me këngë klipe vazhdimisht. Definitivisht është një emocion shumë më i madh se sa ajo fitoria atje në The Voice. Rikthimi, si më thonë, na dhe masporin Kosovë, masenin Gjakov, vendi lindjes është emocion jo i dyfisht, po i trefisht, është diçka e pa përshkryshme, ndihem jashtëzakonisht krenar që jam pjesë e këtij qyteti, ndihem krenar që e kom mujt mi bo disa njerëz këtu në Gjakov mundi mirë, edhe i falenderoj shumë për këtë pritje kaq madhështore. Premtoj që do të jem sa më shumë prezent, do të mundohem të jem sa më shumë prezent në skenën edhe në Gjakov edhe në përgjithësi kështu në televizionet tona. Do të mundohem me albume, me klipe, me këngë. Kjo është premtimi im. Ndërkohë që trofeun e fituesit Florenti i adhuroi kryetares Mimoza Kusari Lilës si dhuratë për komunën e Gjakovës. Nasëmi, e keni merituar. E unë du të them se s'ka o gurmat mirë se sa të fillojmë me fitore cilat i kalojnë kufit e Kosovës me zëra dhe talente nga Gjakova. Jam di shumë krenare si kryetare që në gjysmëfinale i kemi pas tre talent mirëfillt nga komuna Gjakovës, tre zëra të bukur, tre zëra që tregojnë se kultura dhe tradita do të vazhdojnë të mbesin me Gjakovën edhe shumë gjatë. Këtë trofe të cilin Florenti me shumë merit e fitoj, por unë them se përveç Florentit, familjes së tij, familjes Abrashi, nanës, babës, gjithë tjerëve që e kam përkra aq fuqishëm këtë garë, kjo pas tyre dhe shoqërisë ju takon juve si Gjakova. Për publikun disa këngë i performoi edhe konkurrenti tjetër nga Gjakova, Albi Gjepa. E publiku kënduan këngët bashkë me të preferuarit të tyre.